Nuk kam lidhje me ngjarjen. Rjetet sociale tradhtojnë dajën e grabitjes së Rinasit. Ndërkohë që familjarët e Ragip Hajdinit u shprehën se ai nuk kishte një pseudonim të tillë si Daja, por thëritej si Gipa, nga një vështrim në rjetin social Facebook të tij rezulton ndryshe. Në komentet e lëna në fotot e postuara nga Hajdini, ka persona që e thërasin atë edhe Daja, ndër të tjera. Ragip Daja, bukur, shkruan një prej miqve të 50 vjeçarit, ashtu siç edhe Alkon Bengazi u shprehur në dëshminë e tij. Nga ana tjetër, familjarët e Hajdinit u shprehën për mediat duke mohuar se ai mund të thirrej Daja. Vllai im nuk njihet me asnjë noftë të veçantë, por thirret Gipa, ka thënë 50 vjeçari, vllai i tij. Ndërkohë që para gjukatës ai ka pranuar se ka miqësi me familjen Murataj. Ai ka thënë gjukatës se ka qenë në një lokal duke drekuar me disa miq të tij ditën e ngjarjes dhe këtë mund ta vërtetonte në çdo kohë. Gjithashtu, Daja përpara togave të zeza është shprehur se prokuroria e ngatron me person tjetër dhe për këtë ka kërkuar ballfaqim me bashkëpunëtorin e drejtësisë Alkon Bengasin. Unë nuk kam lidhje me ngjarjen. Unë jo Alkensin, vëllain e Admir Muratajt, e kam takuar në Gjermani disa vite më parë dhe prej asaj kohe kemi miqësi familjarisht. Dua të shtoj se unë kam qenë edhe në varrimin e Admirit bashkë me familjarët e mi, pasi, siç e thash më lart, kemi hyrje dalje familjare, ka thënë ai.